Si është puna me prindër që i shajnë fëmijët e tyre për gabimet e kaluara, edhe pse ata po i ndrejshin e po punojnë 16 orë në ditë për të ndrejsh, si më thonë, problemet e kaluara. Si është puna, sepse i krahasojnë me fëmijët e tjerë, i ngulin për para njerëzve, i shajnë në sytë njerëzve. Dhe s'ka ndonë në njerë që të nxjerrë një fjalë të mirë për t'u dhënë krah fëmijëve të tyre. Këta janë prindër adoleshent të papjekur. Njeriu në huaj që s'ka lidhje se është fëmia jot, gjaku jot, kur bën kthejes, kur përmirësohet, i jep, si më thënë, i flet fjalë të mira, inkurajon, i përmend të mirat, e afron, i huaj, po fëmia jot. Kështu që kanë ndru vendet në këtë rast, prindrit që kanë fëmijë e fëmijët që kanë të pjekur si prindrit. Kanë gabuar një jetë, tani janë kthy, po punojnë, po derdhin djers, po mundohen me kur i gjut kaluar në bravo, që 16 orë në ditë, ku ka fëmijë sot që punon 16 orë në ditë. Ndërkohë që prindi vetëm keq, vetëm keq, vetëm keq. Ju duhet duroni, boni sabër, s'ka problem. Ndoshta kjo që po ndodh për prindërvet tuaj është një lloj pastrimi për ju, ose një lloj ngritje gradësh, po durut, po nuk u shprehet. Pa nuk shprehet pak nëjësi, s'ka për më letë plasin. Njerëzit i tregon puna, njerëzit i tregon, si me thënë, kontributin jetë. Njerëzit e tjerë që janë, njerëz do a kuptojnë. Po edhe pose kuptun, ju t'jeni mirë me Zotin, jeni në rregull. Kështu që i durojni këta prindër se ju a ka bu Allahu s'provë.